A lejo të lutemi duke i përzier gjuhët e huaja. Kjo është pyetje e bukur. Allah është përblet që ka për pyetje. Nuk ka problem. Dikush e përzin për shemb thotë, "Ya Allah, o Zot, më fal." E përziu, s'ka problem. Dikush thotë, "Oh my God." Pastaj thotë, "Më fal, o Zot, mos e kam prish muhabetin." S'ka problem. E rëndësishme është ti ta ndjesh, si ta ndjesh ti më mirë. Dikush do t'i thuat, do t'i lutet italisht, s'ka asnjë problem. Dikush i përzi gjithë nga që është nga ato që din shumë gjuhë, edhe nga shpirti i dalin fjalë sipas gjuhëve që ai din. Nuk ka asnjë problem. E rëndësishme është me u lutë.